Teatri Qyteti të Gjilanit është në fazën përfundimtare të konkursit për pranimin e stafit të ri artistik dhe teknik, ndërsa tashmë janë rregulluar kontratat për punëtorët e rregull të stafit dhe trupës rezidente të aktorëve të teatrit. Kjo u bë përmes ndarjes së nën kodit buxhetor për teatrin e qytetit i lejuar nga Ministria e Financave. Këtë e ka konfirmuar drejtori Erson Zymberi, i cili ka dhënë detaje për betejën 20 vjeçare të këtij institucioni kulturor për trajtimin meritor dhe përfshirje në një linjë bugjetore për punëtorët. Ligji aktual për teatrë nuk e ka ndalu këtë gjë, ne kemi pas vazhdimisht kërkesa që punëtorët tonë, cilët kanë qenë me kontrata, me shërbime të veçanta, të futen në listën e punëtorëve të rregullt. Kjo kërkesë ka qenë që 20 vite tashmë, por përfundimisht Ministria e Financave ka lejuar një gjë të tillë, ka lejuar edhe hapjen e nën kodit të ri për teatrin e Gjilanit, i cili nën kod rregullon përveç pjesën ose kategorinë e pagave dhe mëditjeve, rregullon edhe pjesën tjetër të shërbimeve dhe mallrave, subvencioneve dhe komunalive apo pjesë tjera shpenzimeve që mundet me dalë për një objekt siç është Teatri i Gjilanit. Punëtorët do të jenë tashtutje të njëjtë me punëtorët të gjithë shërbyesve profesionale civil të Kosovës, pra janë në listën e buxhetit të pagave të Kosovës. Drejtori Zymberi ka falënderuar të gjithë të angazhuarit në këtë proces, i cili ka qenë problem për të gjithë teatrot në vend, ndërsa tashmë punëtorët e teatrit do të jenë pjesë e listës së punëtorëve të buxhetit të Kosovës. Sa i përket konkursit të fundit, drejtori Zymberi njofton se trupës artistike i janë shtuar edhe tre aktorë të rregullt, Aurita Agushi, Kushtrim Qerimi dhe Artan Selimi, ndërsa katër aktorë të tjerë të ri, Gëzim Buculli, Kenan Gurburovsi, Qendrim Kçiku dhe Kreshnik Berisha do të jenë në një fazë testuese për të reguluar më pas statusi plot. Ne tash do t'i kem 22 punëtorë, përfshirë pra pjesën edhe administrative, mund si drejtore dhe dy tjerë të cilët kanë qenë në listë rregull të pagave, po një kusisht edhe pjesën e stafit artistik dhe pjesën e stafit teknik. Përveç kësaj, ne kemi pranuar edhe 4 aktorë tjerë 3, të cilët do t'i jenë në një kohë sprovuese dhe mandej do të shohim që mundësinë edhe atyre t'i regulohet çështja e statusit. Zymberi ka theksuar edhe situatën aktuale dhe mos funksionimin e teatrit që nga muaji mars për shkak të pandemisë COVID-19, ndërsa ende nuk është marrë ndonjë vendim për rihapjen e teatrove. Për këtë drejtori i teatrit të Gjilanit, Erson Zymberi, ka thënë se si teatr do të mund të organizonin mbarvajtjen e shfaqeve edhe në kushte të kufizuara, duke respektuar masat mbrojse të rekomanduara nga institucionet shëndetësore.